Tani në Dras kam paraqitur dy ushtrime, 12 dhe 13. Tani në mes është 13, që të mos ngatrohemi, në mes është 13 vetëm, kurse kolona e parë dhe e treta është 12. Do të thonë kam nisur këtu, kujtohet se 12 do nxinte vetëm në këtë hapësirën këtu, prandaj modesht i edhesha nga ana tjetër sepse mbarova 13-ën parë. Nëse vazhdojmë me 12. Me 12 thotë vërtetoni që pikat A, B dhe C gjenden në një gjysmë rreth ose shumë mirë mund të thuhet në rreth, nuk është nevojshme të thuhet gjysmë rreth. Do përdorim formën me cilën tashmë jemi të njohur, x katror plus y katror plus dx plus e y plus f baraz me 0. Tani para x-it në katror mund të vijë an dhe para epsilonin katror mund të vijë b-n, po nuk ishte nevojshme sepse që të përdorim këtë formën a-ja dhe b-ja janë gjithmonë 1. Nëse e keni vënë kur shkruajtëm ekuacionet e rrethëve që na duheshin ti paraqisim ato ekuacionet në këtë formë. Do të thënë koeficienti para x-it katror dhe epsilonit katror ishin gjithmonë 1, se ndryshe është e pamundur të përdorësh faktet për të shkruar ekuacionin e rrethit. Pra është e domosdoshme me fjalë tjera. Prandaj shikon që është e kapërcyer a-ja dhe b-ja. Tani shoh këtu shumë mirë, kjo mund të ishte c, d, diçka e tillë, po nuk ka rëndësi. Pra edhe një herë, e qëllimshme që nuk ka shkruajnë këtu edhe këtu. Po ka vetëm për këtë pjesën e për termin linear për x edhe për epsilon. Edhe kjo është konstantja f. Tani kemi pikën A që ka koordinatat -10 dhe -12, edhe ku shohim x vëm -10, ku shohim y vëm -12. Tani kuptohet që këto ndryshoret, këto termat me ndryshoret d, e dhe f do t'i paraqisim në të majtë të ekuacionit. Dhe siç e shikoni këtu, domethënë d-ja është përshumëzohet me një numër negativ, pra kemi -10 d. Edhe e-ja shumëzohet me -12, dhe bëdhen kemi -10D, -12E, edhe pasaj plus F, kuptohet. Kurse këto dy numrat këtu, këto janë konstante, kështu që do t'i hedhim në anën tjetër. Tani, -10 fëqit 2 është 100, është pozitiv 100, po kur hidhet në anën tjetër, bëhet -100. Po ashtu dhe kjo, -12 fëqit 2 bëhet pozitiv 124, po kur hidhet në anën tjetër, bëhet -124. Tani, sepse ka shumë negative, vendosa që ta shumëzoja këtë ekuacionin, këtë formën këtu, të gjitha termat me nga, për shumëzova me, në mëndje se tuash, me -1. Të vëdhën, kur shumëzon me 1, është ajo vetia e identitetit, me fjallë tjera, që shumëzot me 1, është vetvetja, po sepse për shumëzoj me -1, të thotë, ato që janë negative bëjnë pozitive, dhe ato që janë pozitive bëjnë negative. Të vëllën shumica dërmuse e këtyre termave janë negative, përndaj shumica e tyre këthejt në pozitive, dhe vetëm f-ja që është pozitive këthejt në negative. Të vëllën duket më mirë në krahasim me këtë këtu. Të vëllën kjo ekuacioni këtu. Edhe shënojmë ekuacioni 1. Tani për çdo pikë, të vëllën b dhe c, do kryojmë ekuacionin 2 dhe ekuacionin 3. Do më këtë po përpiqemi. Do bëdhe njësoj si në rastin e pikës A, ku zëvëncuam për x-en dhe y-en me vlerat për kace, koordinatet për pikën A, po ashtu vepronë dhe për bën dhe për cën. Do bëdhe mund të shikoni fare mirë vetë edhe mund të arrini në përfundime se gjithçka është bërë ashtu si duhet. Pra, kemi përftuar ekuacionin e dytë, që është 6d plus 18e plus f baraz me -360, dhe për këtë të fundit tu 2d plus 14e minus f baraz me 200. Tani kur kemi krijuar ekuacionin më sakt, dhe siç e shikoni çdo ekuacion përmban 3 ndryshore, kemi d, e dhe f, na duhet të krijojmë një sistem të 3 ekuacioneve me 3 ndryshore. Dhe i kam shkruar pikërisht ashtu siç i për llogaritëm më parë.
Dhe I ra shkurt me thënë drejtën, sepse kur shko në Google, internet, mund të futesh çfarëdo lloj ushtrimi dhe ka makinë llogaritëse që nxjerr ato përgjigjet. Edhe përgjigjet janë këto për vlerat D edhe F. Unë e kam premtuar dhe do t'ju dërgoj patjetër që të shoh, shikoni se si zgjidhen këto ushtrime. Madje do t'ju dërgoj edhe adresën e internetit që mund ta përdorni fare mirë vetë. Si për të vërtetuar këtë rast apo raste të tjera. Dhe me që kemi gjetur D-n dhe F-n në formën e kërkuar për ekuacionin e rrethit, s'na mbetet gjë tjetër veç se të zvendësojmë për D dhe F, përkatësisht 4 negativ 6 edhe negativ 236. Edhe në këtë mënyrë kemi shkruar ekuacionin e rrethit që përmban pikat A, B dhe C. Okay? Me fjalë të tjera, në rast të se, unë përdor pikën e parë A, që është minus 10 e minus 12, që ose përdor këto dy për X dhe për Y në ekuacionin e rrethit, duhet të barazohet me pa tjetër me zera. Ky është qëllimi. Dhe po ashtu, është edhe për pikën B, që është 6 e 18. Në qofë se zëvëndsoj përkatsisht x-ën dhe y-ën me 6 e 18, ana e majt e këti identiteti, ose e këti ekuacionit, do barazohet me zera. Dhe po ashtu për pikën C, që është minus 2, minus 14, po të shkojmë këtu, të vëmë minus 2 për x dhe minus 14 për y, ana e majtë barazohet me 0. Dhe kjo situatë vërtetonë që ekuacionin që kemi përftuar, është ekuacionin dur që përmban të treja këto tre pika, që I kemi shtjelluar këtu më së miri. Por përpiqem të gjej një këndvështrim të tillë me kamerën që të shmangi reflektimin e dritave në drasën e bardhë. Kaq.